gjithë dhe mirë se vini kanalin ton. Unë jam Sejzi. Unë jam Eleni bashkë jemi Sejzi Eleni Zilvo edhe mirë se vini në këtë set mas dhe i 5. Dhe tani do ju lejmë tek video vetëm me Elenin. Mirë më qësit të gjithë dhe atëja guys, unë u kam gjëra nga pak edhe tani jam të bërë në mëngjesit edhe jam të pirë cappuccino. Edhe do haj një kanalo se më ka pruar mami, më ka blejtë me një bar, ndoshta, nëse di, ose me një pasticëri, nuk e di, të ne do e haj edhe ju do dini se kanalo është ëmbëlsira ime preferuar. Ta provojmë të në pak, është shumë e vogël. Shumë i mirë. Tani do provojmë edhe cappuccino, po do jetë me vërtet shumë i mirë, sigurisht. So good, I love it. Tani do vë tregoj disa produkte se na kanë ardhur nga një faqe e do vi lej shkruajt këto emrin Cosmetics Donna. Edhe tani do e hapim. Kjo është pako. Atë këto brenda kemi këto furça për make-up. Janë shumë të mira këto furça sepse i kemi, por kështu jo, si kemi kështu, sepse e kam kështu të madhe edhe kështu të vogël, por kështu si kina edhe janë shumë të mira. Nizi përpres me i provu. Atëherë pastaj kemi këtë. Nga Cosmetics Donna, jeni vajza shumë të mira. Faleminderit, mua. Pastaj këtu brenda kemi kjo se është besoj një fondotinte nga Anastasia Beverly Hills. Pastaj një rimel nga Essence. Nuk shikohet. Okej. Pastaj kjo se është për buzët. Okej. Edhe më në fund kemi kjo se është, çfarë është? Nga Kiko. Si çfarë është? Atëherë. Ta hapem. Lip oil është shkruajt këto. Po, është për buzët atë kjo. Edhe është kështu. Është pak e bardhë me disa xixa, edhe është me vërtet shumë i bukur. Ne falenderojmë shumë Cosmetics Donna sepse na ka sjell disa produkte shumë të mira, edhe faleminderit shumë mua. Edhe atë tani do i provojmë këta dhe do ju lejmë një feedback. Po do jetë sigurisht i mirë, besoj. Edhe asgjë, më pëlqejnë shumë këto produkte. Pastaj na kanë ardhur edhe disa fustana, që na kanë ardhur Stacy, sepse unë jo, s'kam. Stacy 2 fustana për ditëlindjen. Nuk di, po mund t'ja tregoj tani. Kështu që nuk vja tregoj, do vja tregoj Stacy po dëshiron. Ose do e shikoni tek video e ditëlindjes, sepse nuk e di, Stacy nuk është në shtëpi tani, unë kam një në shtëpi siç e dini, sepse s'desha me shku në shkollë. Edhe, però atëherë, kjo gjë e kam bërë pse? Sepse unë kam shkuar gjithmonë në shkollë, që unë kam 0 sense që shkoj gjithmonë në shkollë, që nuk mungoj asnjë ditë, edhe sot se kisha 6 orë s'desha, kështu që kam rritë në shtëpi, por shkoj gjithmonë. Quindi mas thuni no, unë shkoj gjithmonë në shkollë. Atëherë guys, tani ne që unë më mami, po shkojmë me bërë disa shpeze, edhe të shkojmë tek Action, sepse mami ka fiksim edhe do me shku tek Action. është të mbrita.
marrë qipse? Jo. Në mëgjesi, shkome e pak. Okej. Atëherë guys, mami ka marrë gjithë. Jo, okej. U kemi dalër sepse mami është të mbush makinën, është të bërë benzinë. Okej, shikoni, okej. Edhe tani po shkojmë tek Action. Nuk do bëj shpejtë, që mami më ka thonë kështu, por nuk kemi të shkuar as me një supermarket që jo, kemi të bërë një gjyra kohë sepse s'kishim çfarë me bërë tek shtëpia. Edhe pastaj do bëj thojt. Sepse po edhe pak do t'jetë ditëlindja e Stacyt, kështu që do t'jem shumë e bukur, perfekte. Edhe herë fundi që kam bërë thojt ka qenë në verë. S'më më kur, po në verë. Edhe do më bëj prapë. Duam me i bërë si që kam bërë herën e fundit me French. Edhe kështu. Stacy mbaron në orën 1 sot. Në orën 1. Zi çfarë është tani sepse mami ka harruar telefonin tek shtëpia, edhe unë se kam sepse mu ka prish telefoni guys, mu ka prish telefoni. Edhe unë jam nga një javë, po një javë ose dy, m'ajmen, pa telefon. Abe s'ka gjë. Kërvim në bëhet nami, qau bo, pse po vjen në alarmi e. Asa bukur po rime, dalioni ju, e dini kush janë para pse nuk e pranoni e. Më ka shikuar shumë keqë. Wet baby. Është një qënë që punon këtë, edhe, grazie. Lek. Action time. Eleni e ka me mua sot. Lira se s'jam në gjendje të mirë. Jam në gjendje shumë katastrofë. Çorape s'ka? S'ka çorape, mami do me blej çorape. S'ka? Për Lea. Ngele vetëm të më filmosh mua, ja tani të filmojën ty. Akuisti di Eleni, me la shpin, me fut robat mine, ka bler çarap facoleta se do e bëjnë edhe drekën tani, do bëj tort, do na bësh tortën tani? Sot. Edhe shapka për nanën. Kështu që, sepse nga që ka sjell rrobat e Stacyt, edhe rrobat e Beatrices me time, nuk ishte në vend mos shkojt as me marr rroba, as me marr shapka. Kështu që do ja blejmë këtu. Ti gëzosh Eleni edhe në punë të mbarë. Hajde, se më filmove mu gjithë ditën sot në çmene. Tani shkojmë në shtëpi. Edhe bëj tortën. Me bëj tortën, me bëj drekën, kemi shumë gjëra, se unë do filloj punë në orën 2 tani. Sa është ora? Edhe thojtë e tu i sonte. Te Stacyt e kemi bërë në orën 12:30 kemi mbaruar. Okej, andiamo. Atëherë guys, është ora 4:30 edhe unë kam mbaruar tani me bërë editimin e videos edhe kam filluar në orën 2:30. Po, në orën 2:30 edhe kam mbaruar tani. Është ora 4:30. Edhe është herë e parë që unë po editoj një video. Kështu që po jeni të shikuar këtë videon këto, po s'keni shikuar videon e kalume, Sedmas Day 4 besoj, po shkonja shikoni sepse e kam edituar unë. Kështu që do të na jep një feedback. Edhe asgjë, unë s'kam edituar asnjëherë një video. Edhe do shikojmë si ka dalë. Për mu ka dalë edhe shumë mirë. Për më qenë herë e parë. Më thuni ju. Edhe Stacy s'ka ardhur akoma nga shkolla sepse ka shkuar ketezja me bërë shqipikët edhe pastaj do vinë në shtëpi edhe pak do vinë në shtëpi. Edhe sot në darkë do shkojmë në një vend se do bëjmë disa foto për një parti që ka këtu afër ne, ke qyteti Jonën, edhe do të bëjmë disa foto për shokët tona. Edhe kështu. Nesër do shkoj në shkollë, sigurisht sepse s'kam shkuar. Edhe kështu.
edhe të bëj dushin sepse kam flokët që jam për zotin një gjë shumë për shumë e keqe edhe nuk duroj me i pak kështu. Njete. U kam organizuar shumë sot me mamin. Kemi bërë disa gjëra të vogla, por u kam organizuar shumë. Edhe është të më fika parati. Do edhe në karikeme. Ka një taka, një pikë, si me thonë. Edhe kështu. Tu shifejmë pastaj kur edhe Stacy do jetë në shtëpi. Tani do karikoj video në YouTube. Tani do krej flokët. Odjo. Wow. Atëherë do vendos pak vaj për flokët. Këto nga Elvive. Atëherë, si që patë intron, ju kam lënë vetëm me Elenin sot, sepse Eleni ka shkuar asmive, ka ditë në shtëpi, ndërsa unë kam shkuar në shkollë. Edhe pastaj ku ka shkuar, sepse u ka bëllë si më shjenë se di, edhe kam bërë shepik të këtezja, ndoshta edhe kërgjë gjërume, nuk e di. E thëjtë dje, dhe vërtej isha të e thonë edhe unë. Dhe tani do shkojmë të bëjmë një shooting për një event. Si që tha edhe motra sot të video, Cosmetics Donna na ka sjell një pako super të bukur. Shikoni çfarë produkte të mira. Unë i adhuroj e ja ke treguar. Po, ne kam treguar gjithë. Është me vërtet super e mirë vajzë, është me vërtet shumë e mirë, edhe të falenderojmë akoma shumë mua të puthi. Edhe na thash që kur shkojmë në Shqipëri, Tezja vetë më duket që ka një parukeri, mund të na bëj disa kaqurele kur shkojmë. Edhe rrezik po pres. Tani do vazhdojmë të lyhemi, sepse është ora 7:30 edhe në orën 8:10 do vim në morë, sepse në orën 8:30 kemi shooting. Edhe tani ndeshëm e provar këto furça se na ka sjell Donna. Edhe më duket shumë mirë. Do të hasë këtë klipoj. Si që ju kam thonë, i kemi ne, por jo si këta, i kemi këto, edhe kështu, edhe një tjetër. It's so cute. Eleni, what? It's so cute. Edhe na ka pruar edhe fustanet, por nuk do i tregojmë në këtë video. Ja kam thënë edhe për fustanet, nuk e ke treguar. Jo, sepse s'di që po desh apo jo. Pa pse në këtë video kemi treguar shumë. Shqipik të mia. Wow. Thojtë. Edhe janë bërë shumë mirë që me vërtet janë shumë bukura, por ndoshta pak shumë. Edhe Stacy që nuk e kam shikuar asnjëherë me shqipik kështu. Nuk është si më thon abituata, nuk është mësuar të më shikoj kështu, por do të mësohesh. Kuptove? Ne ti kemi pasë. Pastaj do të provoj edhe këtë maskara, që Rimmel që na ka pru gjithmonë Donna. Më ndoshta po mi bërë kështu, shikoj pak, janë më mirë. Po janë bukura edhe kështu s'të. Vabbè, njëjtën gjë mua më pëlqen me thënë vërtetë. Sigurisht, po do i bëj përsëri, nuk do i bëj gjithmonë kështu, sepse komunque nuk mund shkoj në shkollë me krejt këto gjëra që kam tani tek syri. Por do i bëj përsëri. Kismet do qikoj edhe do i bëj ma pak. Unë tani kam bërë kështu sepse më pëlqejnë, sepse bëjnë efektin ma fake. Edhe për 18-orin janë pak duhet diçka të egzageruar komunque, sepse do si thuhet, do lyhem gjithmonë. Flok do i bëj si bëj gjithmonë, duhet të kem diçka të ndryshme, edhe kam bërë shepik të ndryshme. Edhe asgjë, që edhe tek fotot pastaj duken njëjtën sy, domethënë, sepse me Rimmelin ndoshta një sy del më mirë edhe një më keq. Edhe me evituar këtë gjë tek 18-ori im, që krejt atencioni do jetë aty tek mua, do të përkushtohen krejt tek mua, evitojmë se mos t'jem e keqe. Dhe unë me kafitin më mbarova. Janë shumë e lumtur. Tani duhet të vë pak highlighter. Përdorim këtë palet se ka super gjëra.
Edhe, çfarë ke përdorur? Mas në pyet një markën sepse se dim. Është bë nude fab S'ka markën. Eleni, Qa? penelin, çfarë penel ke përdorur për këtë highlighter? Jo, këtu përdoresh. Pak e vështira me këtë penel, por nise. Tani, ta mbyllim dhe dua të rrugë pak bronzerin, të vendos pak më shumë. Kemi provuar edhe këtë që kemi blejt tek Essen që ju kam pas treguar tek video kalume, edhe është super i bukur, duket më vërtet se ti ke marrë diell krejt ditën. Po. Të nxi krejt. Po a shqipik pak kulmemin. Në gjina. Adona, sot kam qenë fare në shtëpi, kam mbaruar në orën 1, kam shkuar tek Tezja, pastaj mbarova aty, shkova tek Tezja tjetër, edhe arrita në shtëpi në orën 6 edhe video akoma nuk po karikohet dhe nuk e kuptoj arsyen. Mamia, kjo interneti wifi nuk di pse nuk punon, shkon vërtet aq shumë avash. Çfarë ke ti që më shikon kështu? Që gjë. Atëherë guys, sa rritëm në shtëpi edhe ora është 10:48 minuta, nuk di po shikohet, por mëve, okej. Edhe nuk ju kemi filmuar pse nuk mundshim, sepse kishte muzikë edhe po bëshim disa video tjera për atë festë. Edhe nuk më filmoshim, edhe unë aparatin e kisha marrë me vete, por më thanë ja nuk më filmuar sepse ka shumë muzika. Do me thonë, janë disa gjëra lokalit, nuk e kam kuptuar mia, por nejse, sa mbaruam, kemi bërë disa foto në super. Edhe asgjë, atëherë në këtë blog unë s'kam qenë shumë prezente, por do rrim me djel nesër që do të zgjohemi, edhe do bëjmë një super set, mas me mëngjesin tonë këtu te kuzhina, edhe asgjë. Shpresoj që episodi ju ketë pëlqyer, po vi ketë pëlqyer, bëni një like, një subscribe, një follow në Instagram edhe në TikTok, keni një poshtë tek Folloxi, ne vi dëm shumë, ju putim and bye. Po flasim kështu sepse janë sipër nëna, babi, mami, çuhitu flegjum vetëm me shujtë, edhe asgjë. Natën, bye.